Si që shifni, pjesëmarrja është goxha e mirë dhe po tregohet një organizim shumë i mirë i degës së Kuksit, një përkushtim shumë i mirë të gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike dhe të simpatizantëve të Partisë Demokratike, të cilët tu janë të shumtë. Dhe mendoj që do të jetë një proces shumë i suksesshëm. Shfrytëzoj rastin këtu t'i uroj suksese të gjithë kandidatëve, të cilët sinqerisht më bëjnë shumë krenar që partia ime përfaqësohet me nivele të tilla të larta dhe ekspert të fushave të ndryshme. Në këtë aspekt mendoj që dhe për çdo qytetar tjetër të Kuksit, tani është shumë e lehtë të shikojnë zgjedhjen e tyre fare të thjeshtë se për këtë duhet të votojnë në zgjedhjet e ardhshme. Ke një mesazh për pjesën tjetër të Partisë Demokratike e cila ndoshta se ka gjetur edhe mundësinë dhe veten që të jetë sot prezant? Mendoj që çdo demokrat është i mirëpritur në shtëpinë e vet dhe askush në shtëpinë e tij nuk ka nevojë për ftesën e askujt. Çdo antar i Partisë Demokratike, kush ka qenë në këtë parti, kush është në këtë parti, kush ka qenë në protest, kush ka sakrifikuar në këto 10 vite të tmerrshme për Shqipërinë, po në veçanti për Kuksin, ku ka vuajtur si asnjë vend tjetër shpopullimin për shkak të racizmit që ka qeveria aktuale ndaj kësaj zone, mendoj që nuk ka nevojë askush për ftesë. Të gjithë janë të mirëpritur. Partia Demokratike është e demokratëve, por është e gjithë Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit juve. Это сильно, это сильно.